Ja gordëm familja. Ja gordëm me videon tjetër. Valla, pse ka gjë shkurtër kjo? Ë? Ë? Jo, re mirë është. Edhe të sot menduam të bëjmë një dy këngë të vjetra, Dy freestyle më sakt. E, se meritojnë vërtet shumë. Me që ishim dhe në klim Don Johnny, kush e ka parë videon e fundit e di, kurse ka parë dhe me thënë ka bërë gabim. Fatal, kështu që i shikoj vëlla, rekupero. Qa me thënë o gji? Dy freestyle shumë famshme që ka vajt virale. Kjo ka qenë atëre që meriton ishte të Johnny Black që ishte Po. Që sa aty u ndes Don Johnny që u bë keq fare domethënë. Që bëri atë make a pose, që vajti Jo, 300. fare, ajo u bë më vonë, më duket. Jo, aty u bë, jo. Nuk e di po ishte freestyle i parë që bënte, Po po jo, unë ishte. për herë të parë këtu e kam dëgjuar te kjo. Jo, po këtu është. Te Johnny Black më duket se ishte. E po, ka vajt herë tjetër më duket. Ka vajtur tjetër. Më duket se ashtu. Pa jo vlla vajti 60 milionë, 70 Make a milionë. pose është internacionale. Kështu që bravo John G. Po. Edhe se mos t'ja bëjmë dhe këto. Lesi. O Doni, Ja, për qefit kujt e ki këtë performancë? për shefin e ketë bukuroshe. Puci puc, ha? Ja, Puq puq. Do zhuan kështu, a? E jo Doni për Jo. qefin e bukuroshe. Ja. Fund puc puc. Myt ma don. Brrrra! Halo Nike, halo Green, Mexican Cortez. Dipin ton, dipin e ti, ke dipat jo përshëndes. Jo po m'duket e kom qia, ma emni kur suqes. Se halo bëjmë seks. Kur s'ke një ma manjak, Ky Chicago papak. S'dy ko që Që tha emri nuk ja tregoj, do me thënë se akoma vazhdon të bëj continue, ne? haber, as të një sekund t'i nxak. Do me dit për rreth, të ham së problemi shpak. Dy i pota mshel, plus Belgjike rast fatal. Bang, haber mos unan, po familje mos unan. E kom rojën fuqilik, nëse e më ka të skandal. A je ti normal. Për që i tha? Sekund t'i nxak. Do me dit për rreth, të ham së problemi shpak. Dy i pota mshel, plus Belgjike rast fatal. Bang, haber mos unan, po familje mos unan. E kom rojën fuqilik, nëse e më ka të skandal. A je ti normal, ti s'ket lut në jetë normal. E kom qi profesoreshën që të mbi dyt jam ka dal. Halo po se kipa burr, ti të ish në skeletur. Kur s'ke një tik si reptur, një më ferrës di më mbur. Një tri tilla punë në fur, ti po fulje plagjatur. Ti s'ke bosen kër nah, ti ke qit me dur. Bang, 24 orë, unë bëm metalo ndur. Të qi Bllokoj valla më Oh, crazy, ha? Po Po, shumë shpejt, o, vlla. Bang, haber mos unan, po familje mos unan. E kom rojën fuqilik, nëse e më ka të skandal. A je ti normal, ti s'ket lut në jetë normal. E kom qi profesoreshën që të mbi dyt jam ka dal. Halo po se kipa burr, ti të ish në skeletur. Kur s'ke një tik si reptur, një më ferrës di më mbur. Kur s'ke një tik si reptur, s'ke pa najere personale. Dhe vërtet, kur ka dalë këto, ishte fucking crazy, bro. I ka bërë me ritmo crazy. Are still fucking crazy, bro. Jo, mirë, po këtu ka qenë fillimi që ka shtyrë vlla. Po, Doni vlla, me sa kam parë unë si pam dhe të këngë e fundit vlla që e kishte bërë. Se ka kaluar, është bërë dhe kështu, Jo, po bën filma i madh. Jo, këngët okay, vlla. I bën, po këngë mund t'i bësh si dua, po këto janë freestyle është pak më Po e shkruaj Se i këtu, këndon është. dhe jo, okay, shkruaj. I këndon shpejt edhe i bën. Po. E ka ndryshuar stilin e kam llafin vlla, po prapë ka mbajtur një nice, nuk ka bërë ndonjë ndryshim që është bërë komercial 100% si janë bërë shumë, e kupton? E ka mbajtur atë stilin e vet vlla. Jo, nice. Kështu që big up. Një tri tilla punë në fur, ti po fulje plagjatur. Ti s'ke bosen kër nah, ti ke qit me dur. Bang, 24 orë, unë bëm metalo ndur. Të 100% mentalisht, tarën ti boj hur. Bravo! Direkt ose metafor. Inshallah s'ma bin punën se rëndon ti boj hur. Kështu që bounce, bounce, baby, baby. Sonte kena pori ti kur shko me do me lese. Bounce, bounce, baby, baby. Qa të filmas dise mi zhin dy daje, dy teze. E përshëndesim profesoreshën e Donit. La profesori, ë? Profesoresa. Kështu që, freestyle number one, bro, Don Johnny. Ishte crazy. The guy is wild, G. Besoj dhe na një tuaj tjetër e gosh, që edhe që se kupton fare, do me thënë. Po, thjesht na ritmi. Ka shumë energji. Kjo ka qenë një herë tjetër që ka qenë. Po. Kjo është muhabeti profesoreshës, valla. Ka bëj që Qa vibe ë? Me kapelë. Ta deki sistemi nervor, unë jam jashtë tokësor. Big Don Jono po, një freestyle gjysa u bon hor. Kto s'janë lafet kota, po shihen na shiqare. Dje 400, sot 100 mi do mi kthy në pare. Se kom prit me një freestyle kejta dhipat mi lu. Ajo po do m'baksë, baksë në tru kalu. Kështu që shake it, shake it, gal. Ti a jetë ngu. Po menaj me bo album 100 dhipa ty i knu akte. Poret janë të mprit. Oferta mi tavolin. Kallzëm kanë me kurtalis. Për mu kry kjo karantin. Për këta ju ko po ti vana. Për këta. Po bro. Stil xhamajkani, vlla. Gjysa u bon. Ha? Nuk më vin as ta ndaloj, po më vin ta këndoj thjesht. Për qef, ë? Se për të dëgjuar këto i kemi dëgjuar, se nuk jam Normale, po që kjo, vlla, për mendimin tim është freestyle më crazy që ka bërë. Është më lart se ajo me këpos. Për mendimin tim. Po, është më bukur. Se nuk është një, ajo ka atë segmentin që është pak, po kjo është crazy, bro, gjithë kënga është crazy vibe, po e ka ndonë me, si thedi, e ka ndonë me pasion i madh. Me këndon me shpirt. E ka ndonë me shpirt. Këto s'janë lafet kota, po shihen na shiqare. Dje 400, sot 100 mi do me kthy në pare. Se kom prit me një freestyle kejta dhipat mi lu. Ajo po do m'baksë, baksë në tru kalu. Kështu që shake it, gal. Ti a jetë ngu. Po menaj me bo album 100 dhipa ty i knu akte. Poret janë të mprit. Oferta mi tavolin. Kallzëm kanë me kurtalis. Për mu kry kjo karantin. Për këta ju ko po ti vana. Jam puro Albana, ah. Ne kanako djem Luana. Që dy herës banana. I break the rules, call me Gustavio Razzetti. 30 bullets magazin plus një nonqe me veti. Lirik ish Na, bro, mental na, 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 Ku ke na, po na, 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 na. Se kur është, that's too much. E themi Biles, në një orë, po. Një video tjetër do ta bëjmë fiks me këtë këngë, po do kërcejmë. Do idhemi mbi tavolinë. Crazy, va. Ore, se pash një video, çfarë fucking ndodh në Shqipëri, bro? Pash një turiste po bënte fucking twerking mbi makinë mes Durrësit, vlla. Ço do? Go evropianizom komplet, po Kanë bëm, dashur të kopjojnë atë GTA 6. Se Oh ka shit, një për shit. zotin, ha? Ishte edhe zeza, vlla. Crazy. Ishte e zezë? Po, ishte zez. Ditë të zeza, vlla. GTA Albania. I break the rules, call me Gustav Din. Për këta ju ko po ti vana. Jam puro Albana, ah. Ne kanako djem Luana. Që dy herës banana. I break the rules, call me Gustavio Razzetti. 30 bullets magazin plus një nonqe me veti. Lirik ish mental, ku ke bort o kristal. Shake that ass girl, emocional. Më së mshti me t'po skandal, ah. Po më thënë kujt dhe steksit për mi Sofja Lori. Ty ta qi profesoreshën, ati ja lyj profesorin. Halo me kom tok, halo Johnny i ma hollës. Jam të endjek ondrën për me bo krenare nane, ja. Jo don. Si ka sa e pigjesh, bro. Mi Sofja Lori. Ty ta qi profesoreshën, ati ja lyj profesorin. Halo me kom tok, halo Johnny i ma hollës. Jam të endjek ondrën për me bo krenare nane, ja. Bro. Super vibe, bro. Ë? Super vibe, bro. Sa ti vjesh, bro? O gji, Crazy shit. Tani puna është se imagjino ti është ajo dhon, vlla, ndërkohë që po këndon ai atë, imagjino se Sa, sa po çfarë thua ti? Unë kur kam parë atë të parën në YouTube, të parën, thoni të këndoni ata bërtisin ata. Do bërtisja edhe unë, vlla, isha vetëm në shtëpi. Na, është crazy, bro. Doni është crazy, vlla. Nuk e di, vlla, ka shumë energji. Po ky freestyle është thjesht. Biles, Është një mix kulturash, vlla, në një tek freestyle. Po thua ti çfarë fucking lidhje ka Don Johnny me këtë lloj muzike, vlla? Po artist të cili është i lirë të bëjë Është muzikën e tij, që vlla, do, sa. vlla. Po ai e bën tamam, vlla, e bën fix, e bën sigurisht në Kingston mandej. Këto s'kan qenë as drill, vlla, se çu po nxjerr ai këngë kështu tani. Kush këto? Kjo Këto s'është janë drill, vlla. fucking crazy, bro, janë Kjo unë them, kjo është një mix si hip hop, po me stil xhamajkani, vlla, me Ne nuk e di ç'a. Ku e di, unë është një mix, është një stil i veçantë që ka krijuar ai, vlla. Melodi shumë të ëmbël. Po, i made it from zero, po. Kështu që, na shkruajtë disa këngë, edhe ne bërëm të papriturën fare, vlla. Për zotin, ë? Po, ça. Ishim tani, vlla, tham do bëjmë videon, u ulëm këtu. Jo ora se meritoni këto, vlla. Hm? Me biles kishim mundësi. Meritoni. Meri. E kishim mundësi t'i bënim gjitha. Se Nesër pra, vlla, dy video të tjera. Don Johnny la. Gjithmonë freestyle, sa ti mbaroj. Në biles do ndryshojmë dhe emrin e kanalit, vlla. Ta bëjmë Don Reaction. Don Reaction, vlla. Kështu që po pëlqeu video dhe që nuk e kërkuat, vlla, thjesht tregoni support në qoftë se doni, në qoftë se u do zemra. Qoftë se keni mundësi ta shtypni atë butonin e like-ut edhe komentet. Dhe jemi akoma në pritje për GoFundMe, la po bëjmë të gjitha, po marrim masat. Kështu që komentoni këngën e radhës, TikTok, Instagram, Da Reaction, emri Shinjit. Mbusheni me komente aty që të shtyj video sa më shumë se. Po herët na ka Po algoritmi algoritmi valla. 10.000 sub valla. Edhe çfarë më thënë më tepër, Se po bëhen viral, imagjino po bëhen viral TikTok vlla, njerëz na maje. Nejse. të madhi fare, ë? Në Himalaya. Sa subscribe atje? Po jo. Po çfarë thosha unë, se tham që do bëjmë atë sondazhin valla dhe. Prandaj s'na marrin për bazore, prandaj nuk bëjmë views me. Të thonë këta thonë kështu e pastaj nuk e bëjnë hiç. Jo, ore, se kemi bërë gjithë ato, po janë shumë komente, çfarë do bëjmë? Jo, Janë po, 100 këngë aty në Po në rregull, ajo po, te sondazh, te video fundi tham, te video donit valla, që e përsëris kush nuk e ka parë dhe ta shikoj. Ishte ai muhabeti që tham do bëjmë sondazhin valla, se na njëherë kemi të vështirë edhe ne se ulemi këtu të bëjmë video, nuk dim çfarë fucking them. Cilën bëjmë apo se kanë dalë 20 video. E përfundojmë me një video që ka dalë para 25 vjetësh. Po të kemi një sondazh, Është bomba, ma. është bomb. Po të kemi të bëjmë sondazhin, çojmë ja katër këngë atje, i kemi votacion, sa i votojmë 500-600 veta. Kush votot më shumë, që edhe ne ta kemi pa stres. Direkt sondazhin, po jo në sot, nëse pas nëse. Pa zgjatur më, ne shemi të tjera. Tjetër.